Përshëndetje miqtë dhe dashamirë dhe të gjithë ndjekësit tanë në Kënd me një Kosovën. Sot jemi në episodin e dytë, ku musafir nderi do të kemë komandantin e brigadës 153 zona e Llapit. Krahas gjithë kontributit të dhënë në periudhën e luftës, ai vazhdoi edhe rrugtimin e tij edhe pas luftës, ku në pozitën e nënkryetarit të organizatës së veteranëve të luftës jep maksimumin për të lartësuar dhe ndryshuar të vërtetën dhe vetëm të vërtetën e gjithë kontribuesve për lirinë e popullit shqiptar. Andaj gjithë këtë rrëfim do kemi nga Fatmir So. Mirë se erdhën nderuar komandant. Mirë se gjeta. Faleminderit edhe juve. Dhe uroj që në këtë takim të përbashkët të ndajmë disa momente që shikuesit ka nevojë të dëgjojnë nga rrëfimet e tuaja. Patjetër, faleminderit shumë për ftesën. Në kuadër të emisionit tonë dhe temës për të cilën jemi takuar dhe do të bisedojmë në vazhdimsi, qëllimi jonë është që të tregojmë popullatës, qytetarëve tonë brezave të ri, që njerëz të cilët kontribuan për lirinë e vendit, për pavarësinë e këtij vendi, për ruajtjen dhe kultivimin e mbrojtjen e identitetit dhe traditave tona si popull shqiptar, të sjellin disa momente, disa ngjarje që rinia, brezi, po edhe ne aktual që jemi, të kanë nga dora e parë, nga fjala e vet autorit, vet ngjarja që ju keni përjetuar. Dhe jam shumë i sigurt që në memorien tuaj ka gjëra të pathona, ka gjëra që ka nevojë për të prezantuar pranë publikut tonë. Kështu që faleminderit për ftesën dhe kisha pas dëshirë që si fillim na tregoni se jeta juaj para luftës, para se të fut në luftën për liri të viteve 98-99, si dhe qysh është, ose cili është motivi, emocioni juaj, gjendja juaj motivuese për të marrë këtë rrugtim drejt lirisë? Faleminderit shumë, po si motiv për marrjen e kësaj rruge të vështirë, por të lavdishme, për neve ishte gjendja e shtypur dhe gjendja e pushtuar e popullit tonë nga një pushtues shekullor. Unë në radhët e lëvizjes atletare jam rreshtuar bukur herët, që në kohën e kur isha në studime në vitin 1981-82, si pjesëmarrësi atyre demonstratave të vitit 1981, pas tyre ne u rreshtuam në radhë të organizatave atletare, të cilët vepronin atë kohë, dhe isha pjesë e organizatës Fronti Nacional Çlirimtar, si pjesës së cilës në një proces gjyqësor në Prishtinë, unë jam dënuar me 7 vite burgim për çështje politike. Bashkë me shumë shok atletar, në krye të kësaj organizate ishte Sejdi Veseli. Bashkë me neve ishte Rahman Bahtiri, Bajram Bahtiri, i cili në atë kohë veç për çështjet të cilat po flasim radhë dëshmor. Ishim bashkë në atë organizatë me shumë shokë tjerë cilët dihen me emra, me biemër, po nuk i përmend të gjithë. Ishim i dënuar në një proces bashkë me Afrim Xhitim, që është heroi i Kosovës sot, heroi i kombit. Dhe aktivitetet tona nuk i kemi ndërprej kurrë. Kështu që ardha e ditës dhe daljes së skenë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilës i kemi dhënë kontribut në themelimin e saj, edhe ne, se nuk e kemi pushu kur aktivitetin për çështjet lirisë, prandaj ardha e një dite kur e rrokëm pushkën për liri nuk ishte befasi për neve dhe me vullnetin më të madh u rreshtuam në radhët organizative të kësaj lëvizje, e cila të gjithë ne e pati derën të hapur dhe ishim të gjithë të gatshëm që të hymë
në atë projekt të madh të kombit shqiptar. Sigurisht i pakontestueshme dhe është për të duar tërthit dhe respektu. Pikrisht, domethënë, motivet të shumta të cilat ne kemi pas si popull në vazhdimsi, brez mas brezi, domethënë ka qenë ajo dëshira e flakt që momentin që kërkohet i përgjigjemi punës për cilën është kërkuar për liri dhe shërimin e vendit, edhe i kemi dalë zat me përgjegjjen dhe kontributin që është dhënë. Që për këtë punë do jemi në njës dhe duhet të përkulemi në vazhdimsi. Ke shumë emocione, ke shumë momente, shumë ngjarje të cilat njëri i heziton për t'i thonë për publikun. Por mu do më interesante për shembull që gjatë periudhës së luftës, në mesin e shumë atyne rasteve, atyne momenteve, kontributeve, vështirësive dhe sfidave që i ke pas para vetës, cilën moment do e përzgjedhje ti që të na rrethen neve? Cile do të qoftë ai që mendon që është humane, njerëzore për çështjen e mbrojtjes dhe dinjitetit të popullit shqiptar? Natyrisht, në gjatë periudhës së luftës ne kemi ngjarje dhe momente të cilat na ngjallin emocione dhe na kthejnë në atë periudhë sa të vështirë aq të lavdishme. Mirë po, për rastin e juaj, për shembull, mesin e shumë përpjekjeve, mesin e shumë betejave, mesin e shumë të cilat nuk do të dija t'i veçoja, unë me rastin e juaj do t'a veçoja betejën për të plagosur që kemi pas. Kemi pas rastin e ofenzivës më të madhe në rajonin e Gollakut, e cila sipas dhënave edhe serbe ishte njëra nga ofenzivat më të egra drejtuar kundër ushtrisë çlirindare të Kosovës, e cila na mësytin nga disa drejtime, nga Serbia direkt nga kufiri, sepse ne ishim muz kufiri, dhe aktivitetet tona luftarake kishin nisë me 7 prill vitin 1999, nga drejtimi i Gjilanit, nga drejtimi i Prishtinës dhe nga drejtimi i Podujevës. Ishim të sulmuar nga të gjitha këto anë dhe ndodheshim fakt në një sulm në rrethim dhe bënim luftime në rrethim plot. Dhe çështja që na preokuponte më shumë ishte popullata civile që kishim në numër shumë të madh. Kjo ka qenë peng. E kishim në një numër shumë të madh të zhvendosur nga Prishtina, ku kishte të zhvendosur edhe nga Drenisa dhe zona tjera të luftës në Prishtinë herë, kur me mars dikun, në 24-5 mars, kur kanë fillu bombardimet e NATO-s, u bua e përzonja modhe nga Prishtina dhe Podujeva, masive, dhe qëllimisht i kanë qitë në drejtim të Gollakut, në drejtim të pjesëve ku vepronim ne, me qëllim që të vdesin urije. Dhe në një moment të bojnë një kasapane shumë e modhe, ku ishte, domethënë, e caktuar të bojnë një rrethim i plot dhe të bonin qef ata si mas dëshirave të veta. Kjo e para nuk ju dhezi, sepse ne morëm masa që e pritëm dhe e sistemum atë gjitha popullat në gjitha fshatrat e Gollakut. Me urdhër të veçantë, ne një shujt të ushtarëve tonë e dhurum për popullatën civile. Kjo është e vërtetë. Diçka për të respektuar. Kjo ishte domthonë me urdhër të veçantë. Brigada 153 jap urdhër që një shujt e ushtarëve të ushtrit. Kemi pas 3 shujta një për popullatën civile. Tjetra, të gjitha rezervat luftarake që kishin sistemu me miell, konserva, gjëra ushqimore, që kishin krejt të lëshuar në shërbim popullatës civile. Gjitha. Nëse do duhet të desin gjithurie, e jo ne të kemi gjitha, e popullata civile nuk s'kishte. Edhe këtë hap e morëm. Dhe hapi tjetër kryesor ishte që të kemi sa ma pak humbje në civilt. U bëja vi e fort e mbrojtjes popullatës civile, ku shquhen betejë pra Pashticës, betejë në drejtim Marevc, Mramor, dhe në pamundësi që ne të ndalim atë arsenal që po derdhej ndaj nesh, sidomos me granatimet më dha,
nga distanca, sepse në tentimet e para për me depërtu, hasën në rezistencë dhe u zbrapsën. Patën disa humbje, konsiderueshme dhe u zbrapsën. Ushtarët tonë. Po, u zbrapsën ata dhe fillun vetëm granatimin nga distanca 5-10 km, 5 km, që nga Nove Brda, vende tjera duke gjunë drejtin tonë. Dhe ndodhëm në një situatë kur patëm bukur shumë të plagosur, si nga popullata civile, po ashtu edhe ushtarët plagosur shumë, dhe deshta të veçoj këtë betejën për plagosur. Aty jenë organizuar njësitet ma elite, si të thëmë, përpos atyre që qëndronin në front, që mos të lënin forcat serbët depërtojnë këmësërinë e tyre, sepse artillerinë nuk mënim të pengonin. Ajo vazhdonte, për 4 ditë me radhë ajo ka derdhë. Për këtë arsye është quajtur luftë jo e barabartë. Po, ajo ka derdhë arsenal të jashtëzakonshëm drejtim pozicioneve tonë, drejtim popullatës civile. Edhe kur e pomna se kemi humbje bukur shumë nga popullata civile, nga granatimet e pa kontrollume të forcave serbe që nuk kursenin, as gra, as pleq, as smut. Dhe në shfarosë. Atëherë, me urdhër të komandës zonës, ne i lirum popullatën civile, drejtim Prishtinës, ku dihet ka ndodhur një masakër jashtëzakonshme, një masakër e madhe në Grashtic, Kolegj Grashtic, e sidomos në Makovs, ku janë varrezat e martirëve aty, ku si hakmerë ndaj humbjeve që kanë pas me ushtrinë shtirimtare të Kosovës, ata në mënyrë më të shfrenuar bëjnë një masakër të paparë. Betejë për plagosur e ka pas një moment veçantë, të cilin e kom dëgju prej bashkëluftarëve të mi, sepse unë kam qenë angazhuar në front. Nuk kom mujtë më marrë me plagosur. Po janë ata shokët mi që e kom dëgju, ku në një moment kanë filluar ati bartin edhe ti drejtojnë drejtim të Koliqit për me qunë në drejtim me dalë për rrethimit. Kur më kanë tregu se bashkëluftarët tonë plagosur, kanë kërku nga një bumë në dorë. Dhe në momentet e fundit, kanë kërku që t'i lojnë, se ne nuk do të lejojmë na kapë forcat serbe, do të vrasin vetën, por ju bile mos pësoni si pasojë krah neve, si pasojë e që jemi bo penges na e për juve, ju të tërhiqeni, luftarët tonë kanë thonë, kur kjo nuk më ndodhë, kur kjo nuk më ndodhë, edhe asnjë i plagosur, asnjë nuk e kanë leju. Dhe kjo me të vërtet mu mushën sytë me lotë kur e kujtoj momentin kur kanë thonë lena neve këtu. Ju vazhdoni. Ajo është ka qenë momenti ma interesant që ka ndodhë, që më kalon mbresat jashtëzakonshme. Edhe tash me këthy me relaksu këto. Gjithsesi. E kam një ngjarje shumë interesante. Në mesin e të vështirës Po. dhe vujtjeve dhe humbjeve që kemi pas, me siguri që ka pas edhe momente që na kanë marrë gjallë, na kanë motivu për të vazhduar tutje. Për arsye se ndryshe nuk shëmujt mja dalë. Kështu që për atë pjesën e parë që thatë, ajo ka tregu mesazhin e qartë të ushtarëve për lirinë e Kosovës, që ajo nevojë ka qenë për mbrojtjen dhe daljen zot të qytetarëve dhe të drejtave të tyre. Por në një luftë jo të barabartë me armikun e asaj kohë që kemi pas. Andaj, këto histori janë të nevojshme për të dëgjuar qytetarët, të cilët nuk i kanë të ditura, nuk i kanë të njohura dhe mund të kenë pretendime të ndryshme në mungesë të informatave të mirëfillta dhe sinqerta nga vetë autorët. E vërtet është ajo. Momentet relaksuese i kemi pas prezent. Deshta me thonë, edhe në moment, kemi pas edhe momente relaksuese. Kemi pas në mesin tonë ju e dini se kjo patriotizmi edhe dëshira edhe vullneti për me vazhdu luftën, edhe me luftu për liri, kanë qenë edhe këngëtarët tonë që kanë rapsodët e ndryshëm dhe më kujtohet në shumë raste edhe në beteja njerëzit kanë kënu më i Shqipni më thuj Marova, të cilën konga kam shtirt pikrisht nga ajo periudhë. Nga ato momente. Edhe në një moment kur ishim luftime dhe se natën zakonisht forcat serbe nuk hajnshin me dalë jashtë pozicioneve ku barikadojshin. Edhe po vini, kemi pas do shok që këndojshin me qiftelia, dhe në komandanta bën me i knu të kongë se po kem qef, në shtab aty, në zlash. Po mëre, më thunja kongës, për para kom këndu edhe vetë, po tash s'po më bën zonë, se tash ja u kësha ndimu edhe unë. Edhe ata po ja nisin, po knujnë ata djemë,
Po vjen një shok i jonë ma i pjekun që është normale atë. Me siguri. Edhe po më nxjerr mund thot Fatmer thot pa edhe dola. Ha? Thot në kofsh në mend ti thot zoti më vraft. Pse? Thot 200 metra thot i kem sërb. Thot ti pe ja thu kongës me këta djem të ke liu me kënu. Thash me tregu diçka. Tash 3 herë më na rrethu që tash forcat serbe kur të nin kongën thoi le se këta i pas kanë shumë mirë punë. Edhe Në moment shumë kështu që thash le të kënojnë djem, pse jo, bilem edhe t'javni më edhe unë, se nuk i dihet, a jem nesër as jem, kështu që historia ka dëshmu. kemi edhe raste për shembull këngëtarë tonë Muj Krasniqi, Beqirgashi kanë dhënë jetën, luftarët ma eminent luftës të ushtrisë shqiptare rapsot kanë qenë. Edhe i kemi ato këngë ju e dini në të cilat janë këngë motivuese, këngë motivuese të jashtëzakonshme. Qoftë para se me u fut në luftë, motivacion, e qoftë gjatë periudhës së luftës, atë do të thonë mi u kthy ose thonjës popullore, që populli është shkollë në vete, mesazhet e popullit kanë qenë gjithmonë, që vaji i burrit është kanga. Do të thonë në momentet e vështira, të aty nevojave, sakrificave, humbjeve të qytetarëve, ku një ushtar kontribus për mbrojtjen e qytetarët në momente të caktuara ka një veten pafuqishëm mi dal zot me mbrojt qytetarin sa është dasht, po në pamundësi vjen momente që ka nevojë edhe me motivu veten dhe me dhënë vetes rrugë tutje. Edhe kjo është shumë e vërtetë që kënga na ka marrë gjallë në momente edhe të vështira dhe ka qenë qelsi motivues për ushtarët për njeri. Siç i përcjell edhe ti, domethënë shumë dëshmorë të cilët njihen në rapsodin tonë, folklorin tonë, emra të shquar kanë qenë ndër kontribuesit më të mëdhenj të luftës tonë. Këto momente sa të vështira edhe interesante, mendoj që përmes emisionit tonë në kënd me një Kosovën, pikërisht është e nevojshme që t'i dëgjojmë brezat e ri për arsye se në tekste shkollore dhe në rrethana të tjera shumë pak mësohet rreth kësaj periudhe të lavdishme. Andaj përpiqemi përmes mesazheve tona që të bartim një memorie tek brezat e asha. Për arsye se jemi dëshmitar aktual. Atë që kemi përjetu, atë që kemi në mendjen tonë, në mënyrë më sinqertë më shumë ta plasojmë të tjerët që nuk e dinë, nuk e njohin, jo që nuk dëshirojnë, por kanë nevojë të kanë një emocion sa më të afërt me atë periudhë kohore. Pra, ku është më mirë se sa me kontribus e kësaj kohe, siç jeni ju i nderuar Fatmir dhe shumë shokë të tjerë që kanë përshkat në rrëfenshëm, edhe jemi mirënjohës për këtë punë. Krahas periudhës, kontributeve, luftave, fronteve, a kështë mujtë me veçu një moment kur jeni kanë të detyruar me qitë veten buroj e cekët edhe rastin, po në një rast specifik që mund të veçoni kini memorin tonë, nëse veç keni diçka të përafërt, kur jeni detyruar me shku drejt vdekjes për t'i dalë zot një qytetari, një motre, një nane, një babe, një vllau civil i cili ka qenë në mesin e asaj state. Po, kemi pas edhe momente sepse ne ushtria shqiptare e Kosovës ka luftu me kom të lidhuna. Me kom e dur të lidhuna. Sepse në mesin tonë kemi pas popullatën civile. Po të ishin na dikun luftime ku nuk kemi pas popullat civile në mesin tonë, lufta do të ishte zhvillu këtë ndryshe. Sepse edhe përkundër e përsive që ka pas në armatime, numrit më të madh të ushtarëve, e vetmja armë që ata se kanë pas e ne e kemi pas ka qenë morali. Arsyeja pse luftojnë. Unë në një moment edhe para gjykatës, para prokurorisë së Hagës, e kam thonë tash, ku një ushtar serb, ka mbet kjo si thënie epokalish me thonë, në gjykata kam thonë,
nëse një ushtar sërb ka pasur një arsye të vjen dhe të vdes në Kosovë, ne ushtarët e ushtrisë qendrore të Kosovës e kemi pasur 100 arsye që të vdesin për vendin tonë. Ata kanë ardhur si pushtues, ndërsa ne kemi luftuar për shqirimin e vendit tonë. Prandaj, në këto situata për shembull që thu ti, neve na ka ardhur puna nganjëherë edhe pse kemi pas mundësinë me bë dëm forcave serbe. Kur e kemi pas se ajo në pamundësi për me ardhur në konflikt edhe për me dëmtu forcat e UÇK-s. Me njerë u kthy dhe ka marrë hak në popullatën civile, shumë raste na i kemi lëshu. Mund kujtohet 23 ushtarë kemi pas të mundur me i likvidu, sukur heq. Dorë kemi pas, nuk ka bome, kone pamundshme sepse na po t'i vrisnim ata krejt populata civile ka qenë e rrezikume pa mos dhe me siguri do të ishte hakmarr në mënyrën më të egërt mundshme. Dhe pas përballjes që kemi pas boll për boll, vija që kemi penguar depërtimin e tyre, ne jemi qenë shumë të kujdesshëm masanej derisa populata civile u tërheq. E the shumë mirë, receket edhe kjo vlen për të regjistruar memorien e secilit qytetar shqiptar kosovar dhe më tej që e kemi bë luftën në këmbë të lidhur. Pikërisht për arsye se e kemi pas të pamundësinë të veprojmë momente të caktuara kur prezente kena pas popullatën. Dhe jemi detyruar pikërisht ta bëna këtë pyetje që ka pas momente, sikur që shumë momente keni pas edhe ju, që është ndoshta me dalë me tërheq vëmendjen dhe me rreziku jetën personale, për tërheq vëmendje dhe për të ruajtur jetën e qytetarit, i cili ka qenë civil i paramatosur. Për këtë arsye, unë tham që gjithë qytetarët, shoqënia jonë sot ku jetojmë, duhet të kanë këtë respekt dhe këtë vëmendje dhe këtë të ngrisin vetdijen që çdo ushtar, çdo kontributdhënës e asaj periudhe ka bë më të mirën të mundshme për rrujtjen e popullit shqiptar, kulturës, traditës, gjuhës dhe për të arritur lirinë e tyre të cilën e kena pas të paqen. Kështu që për këtë punë ju jemi mirënjohës edhe do t'ju përulemi në vazhdimsi. Përpas barës dhe përgjithësisë që keni pas me rujt, hapësira ku qytetarët duhet jetonin dhe të kursenin jetë e tyre, ka shi forca dhe luftime dhe sulmeve që ka bë armiku në atë kohë. Si ka qenë mundësia e furnizimit me ushqim në momente caktuara në zona ku ka qenë e vështirë furnizimi ose ekzistenca e ushqimit për qytetarët civil, si dhe ju si ushtar. E thatë në bisedën paraprak që në moment caktuar i keni dhënë shujt, pra sa keni qenë bujarë dhe të gatshëm me nda bukën e gojës bashkë me qytetarët, për arsye se misioni ka qenë ai. Po organizimi më i madh, si u furnizojke ushtria në këtë kohë dhe si arritët me furnizu popullatën me ushqim për të mbijetuar mos vdekje nga uria? Fati ynë i madh ka qenë që në radhët tona ka qenë njëri prej biznismenëve të kohës, sepse në luftë nuk kanë marrë pjesë vetëm disa fukara dhe disa njerëz të paditur, si tenton dikush dhe mendon dikush se hajtë se këta s'kan pas çka humbin, jo. Mesin ton ka pas profesor, doktor, intelektual ndryshëm, po ka pas edhe biznesmen mëdhej. Mesin e tyre fatbarësisht ka qenë heroi tash i Kosovës, i popullit ton, Ismet Aslani, të cilin unë e kam emëru shef ose komandant për shërbimet logjistike në brigadën tonë. Ismet Aslani ka pas në dispozicion 3 fabrika të miellit dhe një pasuri për kohën shumë të madhe, të cilën të tërën e ka vënë në dispozicion të luftës çlirimtare. Dhe jo vetëm të luftës, po edhe në periudhën e para luftës, domethënë kohën kur
është bajë sistemi paralel. Ka financu shkollat, ka financu arsimin, ka financu bizneset e ndryshme, ka financu sindikatat, sportin, kulturën, gjithçka që ka pas mundësit e veta, ai ka vënë shërbim të kundërshtimit pushtuesit. Prandaj, me emërimin e tij si shef të logjistikës, komandant për logjistikë, brigadën tonë, ne ato të lashet e furnizimit e kemi pas të hekurat, me nënuara. Të lehtësuara. Të lehtësuara shumë. Sepse Ismeti ka pas rjetin e tij të furnizimit, si me miell, si me gjëra ushqimore, sa që ka organizu edhe vëllezërit e tij, ku dihet se edhe 2 vëllezër masanej ja vrasin. Djalit e tij, njëri prej vëllezërve ka qenë me neve bekimi edhe më herët, djali i tij ka qenë i angazhuar ishte sot edhe aty në takimin tonë, Albani, në zonën e rodimet, operativet në rodimës. Ai ka pas marrë masa për sistemimin e shumë rezervave ushqimore në të gjitha lagjet apo në gjitha fshatrat tona, të cilat kanë qenë në dispozicion të ushtrisë shqiptare të Kosovës fillimisht. Mirë, po të gjitha thash me një urdhër, ne i kemi lëshu në kohën kur na mush me popullat civile, i kemi lëshu shërbim të popullatës civile. Pra, me një fjalë, përgjithësinë që ju ja keni besu që duhet të jemi mirënjohës për kontributin e dhënë dhe për lavdin e madhe të bame të këtyre njerëzve kontributës. Me një fjalë, do më thonë, besueshmëria juaj që keni pas ndaj përgjithësisë është kryer në formë shumë të menuar mirë, në një strategji të mirë të realizuar, që në për lokacione të ndryshme të sigurohen rezervat saktume të ushqimit, që në momentet saktume të nevojave të jenë si depo rezervë. Dhe ato jënë përdor vetëm në momentet e duhura, emergjente të shujnë. Për arsye se në rrethana më të qeta të kohës së luftës, njerëz kanë mbijetu, kanë kriju mundësi. Por periodat e blokadave, kur s'kan pas mundësi të lëvizjen, bajnë lëvizje, rrëthimeve të hekurta që janë kanë atë kohë, kanë shërby këto ushqime. Prandaj e thash shumë mirë ndërrumë dhe këta duhet ta theksojmë, që të qytetarët e tonë të dëgjojnë, që jo vetëm ata qytetarë të cilët detyrimisht ju ka shku lufta afër pragut të derës, dhe është dashur me mbrojt pragun e derës, po me vullnetin e lirë, shumë intelektual të kategorive të ndryshme e kanë marrë përgjegjësi për kontribut në periudhën e luftës. Pikërisht me motivin dhe idenë që mi dalë zot popullatës dhe vendit tonë. Kështu që kjo është dignitet, është lavdi. Po ashtu një moment kisha me cek një unitet që ka qenë në mesin e njerëzve në atë kohë. Flas për territorin ose regionin ku kom vepru vetë. Në atë kohë nuk ka pas dallim as politike, as fetare, as klasore, përkundrazi ka qenë një unitet i qelik. Kemi pas forca politike që kanë vepru të gjitha janë vunë shërbim të luftës, pa hezitim. As një dallim ideologjik, ose partijak, ose fetar, nuk ka pas në mesin tonë, vendin ku organizu. Që tradicionalisht të shqiptarët e kanë pas brenda qenies së vet, dhe në momentet caktuar domon edhe dëshmohet edhe realizohet sikur e cekni edhe ju. Pra që në momentet kur fol ndërgjegja jonë humane, si shqiptarë që jemi, dhe më thonë atu ka unitet, ka bashkim dhe nuk vjen shpreja gjatë tjetër përpos bashkësisë. Edhe kjo në ka majt neve të fuqishëm ka shi gjitha sfidave dhe vështirësive, vujtjeve, detëm ato masakrat e mëdha që vetëm i ceket në fillim, që kemi arrit me të i kalu, me përballu dhe me vazhdu jetën tutje.
Nderum, ka shumë çka për të thonë. I ndajtëm disa momente të veçanta për memorës juaj të periudhës së luftës, po nuk do të marr kohë më tepër për këtë pjesë, për arsye se ka për të folë shumë nga shumë bashkë luftëtarët juajt dhe shumë me që shokë tanë, po kalojmë të pjesa pas luftës. Është shumë e sigurt që sikur ju dhe çdo pjesëtar i luftës për liri të UÇK-s nuk e ka ditë sa do të pështon apo s'do të pështon. Dhe të gjithë e kanë afru jetën e tyne në këmbim për liri. Po ne kemi fatën, ne kemi pas, jo në këtë rast që po bisedojmë, të gëzoni këtë drejtë dhe të gëzoni edhe pjesën e pas luftës, të shpëtoni vdekjes dhe të jetoni pjesën e pas luftës deri në momentin që po bisedojmë. Si do mund të ma përshkruanit me pak fjalë në disa perspektiva jetën tuaj pas luftës, të familjes tuaj, të angazhimit tonë dhe kyçes tuaj në jetën që sot jemi duke jetuar, që nga fillimi pas luftës deri më sot. Po me njerë pas luftës, dihet se na kemi qenë të angazhuar ende në sistemimin e ushtarëve, në fillimin e demobilizimit, sepse njerëzit nisën me kalun jetë civile të përditshme, kish njerëz, kish student, kish njerëz profesione të ndryshme që ju kthyen profesioneve tyre, edhe një pjesë e caktuar e bashkëluftëtarëve tonë u ndalën që të shërbejnë ende në Ushtrinë Qlirimtare të Kosovës, e cila me 19 shtator, 1999, veç shkoi drejt ish data e fundit e demobilizimit dhe kalimit në mandejnë e trupa mbrojtësit Kosovës. E kujtoj këtë moment se kam qenë pjesë e asaj paradës që kemi kalu, edhe stadion, ku në ato momente unë kam qenë si artist performuesi i valleve tona, duke i prirë ushtarëve të radhitur që të gjithë qytetarët me duar rokitje, me ovacion i mirëpritë dhe i respektoj. Ajo ka qenë domethënë faza e fundit e pjesës tonë, qëndrimit tonë në Ushtrinë Qlirimtare të Kosovës. Pikërisht në stadion domethënë kemi mbyll kapitullin e lavdishëm të Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës dhe ka filluar një kapitull i ri i trupave mbrojtëse të Kosovës, pjesës të cilës kam qenë edhe vetë, deri dikun shkurt vitit 2000, kur u bë transformimi i dytë i trupave mbrojtëse të Kosovës, kur unë shpreh pakënaqësinë time me atë transformim që u kërthy në një organizatë civile, dhe me një letër protestuese, i gjithë stafi jam komandues krye me mu, Ramandini ka qenë tash, ka ndruar jetë, ndjes post. Morëm vendim që nuk do ta vazhdojmë me gënjy vetën me atë kuptim, sepse kaloj... Ishte e pa dinjitetshme. E pa dinjitetshme për neve dhe nuk mujtë me përballu. I falenderoj edhe i përgëzoj shokët e mi që kanë vazhdu, doli mirë edhe punë atyne, sepse u transformu në FSK tashmë në Ushtrinë e Kosovës, prandaj respekt për mu ka qenë emocion në e kohë dhe nuk ku mujtë me qëndru atyne. Emocioni juaj ka qenë maj fuqishëm se sa ai moment i cili u kuptu në atë formë që nuk është një formë dinjitetshme. Plus ishtë një moment kur na thanë do të me i seleksionu një pjesë me i qunë shpin, një pjesë me ju thonë si e mo pjesë e kësaj. Nuk ku mujtu në një bashkëluftarit, si kje ti për shembull, me unë ti shko valla se unë e përri, nuk ku mujtë, kështu mas pari për shkoj vetë. Dhe kjo ka që e kam një letër, bilem një, kur ju kom dërgu opinionit, kom thonë në hjek dorë nga kjo, sepse nuk pajtohem me kjo. Një lloj dërheqje. Po dërheqje, kom kalu jetën civile, dihet, kom fillu me mbajtjen e familjes, kom fillu punën në Qendër Klinike Universitare të Kosovës, një kohë kam shërby aty me një mas lufte në qatë periudhën kur kam kalu jetën civile,
si drejtor sigurimi në kuadër të qendrës klinike universitare ka qenë. Mandej vazhdoj ende të punoj aty, jam zyrtar i lartë për menaxhim të pronës, sepse më duhet me kualifiku si ekonomist dhe me vazhdu punën. Ndërsa në jetën e përditshme nuk kom pushu kur të marrë edhe me kategoritë e luftës. Gjithmonë prej mas lufte jam pjesë e organizatave dalë nga lufta, që nga themelimi i organizatës jam pjesë e antar i kryesisë të organizatës veteranëve të luftës në nivel Kosovës, një 3 mandata, 4 jam kryetar i veteranëve të luftës Prishtinës, ku jam edhe aktualisht, si dhe jam aktualisht edhe nën kryetar në nivel qendror, nën kryetar i organizatës në nivel qendror. Kështu që ku kalon jetë civile, jam i lumtur që kam arrit me punët e mia, me angazhimin tim në jetë, me shkollu 5 fëmijët e mi, të gjithë i kam me fakultet mbarum, edhe ka fshatën e fundit e kam da, e në mos me lon keq, me shkollu dhe jam i lumtur që kam një familje të shëndosh, fëmijë të shkollum. Kjo është sukses dhe është për të dorë trokit, për arsye se çdo periudhë kohore i ka nevojat e veta, sikur që koha e luftës ka pas nevojën për kontributin që e keni dhënë, edhe pas lufta deri këto momente që po flasim, përgjegjësia një prindi për ta kriju kushtet e familjes dhe rritjen e qëllimit. Për shkak në luftë është hi me atë mesazh, rujtjen e familjes, rujtjen e vendit tonë dhe lirinë e të shprehur, që na ka munguar me vitet tona me brez pas brezi. I nderuar, jam shumë i njëjtë për sinqeritetin dhe bisedën shumë korrekt. Do më interesante edhe një çështje me nda me ty ose më pyet me konkret. Sot jemi në prag të festës pavarësisë së Kosovës, 17 vjetori i pavarësisë së Kosovës, dhe po bashkëbisedojmë për një periudhë të lavdishme, kontributi i veteranëve, edhe ju mban 25-26 vite nga kontributi i dhënë për liri. Sa janë duke u trajtuar dhe sa janë duke u pa nga shoqënia jonë dinjitetshëm këto kontributet të veteranëve të luftës dhe gjithë pjesëtarëve të dalën nga luftat e UÇK-s. Unë konsideroj jo mjaftueshëm, sidomos nga institucionet të cilat janë përgjegjëse për mirëqenien edhe veteranëve, të invalidëve dhe familjarëve dëshmorëve. Le kemi ne se punojmë, kemi vazhdu jetën normale, mirë po ma rënë kanë pas shokë tonë të cilët kanë dhëru pjesë trupit për këtë liri. Prandaj, bllokimi për shembull i fondeve nga ona e pushtetit për ndërrimin e protezave, sepse ato janë gjona që duhet mundëru. Mjekët e dinë ato. Dhe janë të papërballueshme për një invalid, për shembull me një beneficient që ka, janë të papërballueshme edhe për familjen, po janë të papërballueshme edhe për neve si organizata që t'i përballojmë për shembull ato Koston e shpenzimeve që do të nevojiten vetëm shteti o shoqëria ajo që duhet t'i përballoj ato. Për fat keq, unë jam vetë pjesë atyre organizatave, sidomos 5 vitet e fundit nuk ka asnjë mbështetje institucionale për këto kategori, përpos që aty në vitrave që jo jep deri tash 170 euro. Më ndërlidh të kjo që të sekët kras pyetjes që e bona, që mora në përgjigjen dhe plotësimin e pyetjes tem që e bona tek institucionet. Është shumë e vërtetë që këtu janë dy gjona që edhe unë mendoj, jam i pajtimit sigur jo, që nuk është e duhura për shoqërinë tonë dhe institucionet tona për këto kategori. Nuk është e duhura. E di, jam shumë i vetëdijshëm, sikur që nëse flasëm me ndërgjegjit e pastër, secili qytetar dhe secili institucion e pranon këtë fakt
që asnjë ushtar i UÇK-s nuk është fut në luftë me idenë për të përfituar diçka nga ky statut i pas luftës, si veteran, apo dëshmor, apo invalid. Por, këto kategori mendoj që në një duhet me gëzu respektin në shoqërinë tonë, respektin e mirëfillt dhe dinjitetshëm, e dyta, institucionet duhet ta bëjnë punën e vet që këto vitra, si quajtë te, mos të pasi vitra dhe këto kategori mos të trajtu si raste sociale, por me qeni medalje vendosur në vendin e duhun, krahas të gjitha aseteve të veta që i ka një shtet. Pra një aset i veçantë, i dinjitetshëm dhe i pakusht. Siç e thot gjithë bota, ka shi këtyne kategorive. Andaj, bëjmë thirrje dhe mendojmë që do të ngjallet dhe dija e institucioneve tona për të kthy këtë dinjitet për këto kategori. Për krejt në fund, për arsye se po na rrëmben koha dhe jemi drejt përfundimit të emisionit, kisha pas dëshirë që për ata që do të na shohin, të cilët janë të shumë të adhurues që do të na ndjekin këto kanalet tona vizive, me jap një mesazh qoftë në aspektin e kësaj që biseduam të nësi, po qoftë edhe një mesazh për shëndetin e shoqënisë drejt së ardhmes, në kuptimin shëndetin e përgjithshëm, qoftë organizativ, institucional, qytetar, ashtu se ti e mendon. Po unë mendoj se ne nuk e kemi bën në diçka që t'jashtëzakonshme. Të gjithë ne luftarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës vetëm e kemi kry detyrën tonë kur na ka thirrë atë. Në tërësi detyrën dhe borxhin ndaj atdheut e kanë kry shokët tonë heraj e dëshmorë. Ndërsa për brezat e ardhme, unë kam një mesazh që këtë liri të harrojnë si sytë e vallit. Këtë aset që ka kumbi jonë, sepse ushtria lirimtare e Kosovës është projekti më i madh i shqiptarëve, mund të thënë gjitha kohërave. Kjo qëndron. Prandaj të harrojnë si sytë e ballit, sepse është e të gjithëve. Nuk është asnjë partije politike, nuk është asnjë shtresë shoqërore. Është e të gjithë neve. Prandaj të harrojmë si sytë e ballit se me të vërtetë është një ta quaj një gur i çmuar. Me një fjalë është lind nga populli dhe është e popullit, dhe unë do kisha pas dëshirë që në përmbyll këtë bisedë shumë të ngrohtë dhe të dashun me një mesazh që është për të vlerësuar. Qytetarë të nderuar, ishte një bisedë me komandantin e nderuar Fatmir Sopi, i cili gjithë të thënat e veta që i ndajti me ne, mesazhet dhe emocionet e mbrëmshme që vetëm qenja e tij din ti përjetoj dhe ti thot, unë do mbyllë këtë edicion të radhës me moton vetëm bashk, mëshëm dhe shëndetshëm mund t'ja dalim përpara. Kështu që faleminderit për përgjigjen dhe urojmë që të kemi edhe raste tjera, të ndajmë edhe emocione tjera, edhe rrëthime tjera, për arsye se kemi çka flasim për këtë histori. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit. Respekt. Mirë dhe Shamir, shpresoj që kaluat mirë me intervistën e nënkryetarit të organizatës së dalër nga lufta Fatmir Sopi, ku nga gjithë intervista e bam, unë kam dëshirë ta citoj edhe një herë fjalën e thënë që më lash shumë përshtypje. Andaj, po përpiqem ta citoj me korrektësi. Nëse një ushtar serb ka pasur një arsye të vdes në Kosovë, ne ushtarët e UÇK-s kemi pas 100 arsye. Ata kanë luftuar për pushtim, kurse na luftuam për çlirim. Dhe sot në ditët në liri, zotëri Fatmiri me gjithë shokët e vet ka marrë përgjegjësi për ta lartësuar maksimalisht dhe në vendin merituar çështjen e veteranëve të luftës.
që duhet të trajtojmë si një aset i veçantë të shoqërisë tonë dhe shtetit tonë. Bashk, shnetshëm, mëshëm.